Rreth 2.000 pensionistë italianë në Durrës për të jetuar, kurse 25.000 euro në vit. Mirë se vini në Shqipëri, kjo është parajsa pensionistëve italianë, që e njësë artikull në sajtë të dedikuar pensionistëve italianë që kanë zgjedhur vendin tonë për të kaluar pleqërinë e përditshme, i gazeta italiane TG Con 24. Gazetarja emisionit e sempre Carta Bianca bërë një udhtim në Durrës për të takuar me një grup bashkëqytetarësh italianë të cilën kanë zgjedhur të ndryshojnë shtetë dhe zhvendosen në qytetin bregdetar pas daljes në pension. Pas një konvente dy palqe midis dy kombeve sipas së cilës Italia, duke lëvizur vendbanimin këtu dhe duke qëndruar më shumë se 6 muaj në vit, detyrohet t'i japë një pension bruto rrëfen një pensionist, duke nënvizuar se tani është në gjendje të përfitoj 1.500 euro në muaj në vend të 1.150 që ishte më parë duke mos u taksuar. Duke për disa për llogaritje, këto mund kursejmë deri 25.000 euro në vit, shton një tjetër pensioniste e cila u vendos me pashortin e saj. Në Itali nëse arrin kursejmë 5.000, ishte një mrekulli shton notej. Si pas tërkimet, pensioniste italian nuk është vetëm portofoli që përmisohet, po cilësia jetës në Shqipëri, në fakt kosta e madharve dhe shërbime shumë e ullët, kështu që është mundur të kënaqemi me disa ushqime të tjera, aperitiv, spa, kurse kërcimi dhe darka në restorante. Një pjatë spageti me frutateti kushton 7.5 euro, një pjatë e mrekullueshme e skuqe me frutateti kushton më pak se 10, shpjegon Isabela Ruggeri, e cila punon në një agjenci që merret me transferta jashtë vendit, që nga pandemia rreth 2.000 pensionistë kanë bërritur në Durrës rrofen. Ajo.